Unë jam për një futbol nërshëm, nuk jam për një futbol mashtrues. Futbolin mashtrues e jetonin në Shqipëri, unë jam për futbol nërshëm. Unë kërkoj bura në fush, për jemi skuadra me moralshme e kampionati shqiptar. Losim futbol pastër, losim kërkojmë të luajmë në mëna rregull të fair play. Sigurisht që ka alianca, ne nuk jemi pjesë asnjë aleance. Këto janë shumë që ju i dini, i përshpëritni, po unë si kam vërtetuar akoma, por duket qartë për vetë faktin që futbolli shqiptar është në këtë gjendje, për vetë faktin që ka kaq probleme, duhet kuptojnë që nuk ka futboll të nërshëm. Vllaznia Shkodër nuk është pjesë e pamoralshme e kampionatit shqiptar.